Shikues të ndëruar, mirë se vini në edicionin e orës 15 të lajmeve. Udhëheqësit e Aleancës Ushtarake të Perëndimit janë mbledhur në Washington për samitin vjetor të NATO-s, që do të zgjasë deri më 11 korrik e që përkon me 75 vjetorin e themelimit të saj. Kosova po ashtu do të përfshihet për herë të parë në një ngjarje në kuadër të samitit. Presidenti Vjosa Osmani do të marrë pjesë në aktivitetin e organizuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit për gratë, paqen dhe sigurinë. To bring the country closer to NATO. Udhëheqësit e Aleancës Ushtarake të Perëndimit janë mbledhur në Washington për samitin vjetor të NATO-s, që do të zgjasë deri më 11 korrik e që përkon me 75 vjetorin e themelimit të Aleancës. Në Washington, me ftesë të sekretarit të shtetit të SBA-s Antony Blinken, po qëndron edhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. Ajo sot merr pjesë në aktivitetin e organizuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit për gratë, paqen dhe sigurinë. Përfshirja e Kosovës në aktivitetin e organizuar nga sekretari Blinken, dedikuar agendës për gratë, paqen dhe sigurinë, është tregues i fuqishëm i rolit në rritje që po luan Kosova në avancimin e kësaj agjende në nivel global dhe përkushtimit të saj ndaj parimeve dhe vlerave të mbështetura nga NATO-ja, ka thënë presidentja Osmani. Ndryshe, samiti si vjetmë si pas sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg do të fokusohet në tri tema kryesore. E para është forcimi mbrojtjes që nga aneksimi Krimes nga Rusia në vitin 2014, prioriteti kryesor i NATO-s ka qenë forcimi mbrojtjes për të shmangur luftën. Tema e dytë e samitit do të jetë mbështetja e përpjekjeve të Ukrainës për të mbrojtur kundër pushtimit rus. Ukraina do të jetë në krye të agjendës sonë dhe ne jemi në rrugën e duhur për një samit të suksesshëm, ka thënë Stoltenberg. Dhe tema e tretë e samitit do të jetë forcimi i partneriteteve globale të NATO-s. Aleatët e NATO-s janë duke kuptuar gjithnjë e më shumë se sfidat me të cilat përballen janë të ndërthurura me rajone të tjera, siç ka konfirmuar ndihmës i sekretarit amerikan të Shtetit për çështjet evropiane dhe euroaziatike James O'Brien. Partneriteti në Indo-Pacific do të jetë një temë kryesore e samitit të Washingtonit. Në Washington do të jenë edhe përfaqësuesit e të gjithë partnerëve të NATO-s, përfshirë Bashkimin Evropian. Samiti do të jetë gjithashtu i fundit për Stoltenbergun, pasi në vjeshtë do t'ia dorëzojë detyrën kryeministrit aktual holandez Mark Rutte. Samiti i NATO-s që shënon edhe 75 vjetorin e themelimit të aleancës, ndërlidh këtë vit për vjetorin e 25 të fushatës ajrore mbi objektivat serbe që i dha fund luftës në Kosovë. Aleanca ndërmori operacione ushtarake në Kosovë në një fushat për të parandaluar, siç tha, një katastrofë humanitare dhe ajo vazhdon edhe sot të jetë e pranishme në Ballkan. Kur fushata ajrore e NATO-s mbi objektivat serbe ndaloi, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton i tha qytetarëve amerikan se është shënuar fitore për një botë më të sigurt, për vlerat demokratike dhe për një Amerikë më të fortë. Qindra mijëra qytetarë shqiptarë u rikthyen në shtëpitë e tyre në një Kosovë të rënuar, me mijëra viktima dhe të zhdukur. Aleanca shënoi atë botë në 50 vjetorin e themelimit të saj një histori të veçantë, të ndërmarrjes së një operacioni të ndalikuar ushtarak që ndalon të fushatën që e cilësoi spastrim etnik nga forcat serbe të sigurimit. Mbi 1000 avion ushtarak të Aleancës kryen për 78 ditë të fushatës, rreth 38.000 fluturime, nga cilat mbi 10.000 fluturime sulmi pa viktima në mesin e tyre. Aleanca shkatroi objektiva të rëndësishme ushtarake policore serbe, sisteme mbrojtëse ajrore dhe infrastrukturë të energjisë dhe komunikimit serb. Kur forca paqëruese NATO-s hyrën në Kosovë në qershor të vitit 1999, mbi 40.000 forca serbe u detyruan të largohen pas marrëveshjes tekniko-ushtarake të arritur në Kumanov të Maqedonisë së Veriut dhe pas miratimit rezolutës 1244 të Këshillit Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Në Kosovë vendosën fillimisht 50.000 trupa të NATO-s që mision kishin ruajtjen e paqes dhe stabilitetit që shtrihej përtej në gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor. Aktualisht në Kosovë janë rreth 4500 trupa që u përforcuan në vitin e fundit pas një vale trazirash në pjesën veriore të vendit që çoi në lëndimin e të paktën 90 paqëruesve në një përplasje me protestues serb.
Siguria në Kosovë u cënua në shtatorin e kaluar, kur një grupi armatosur sërb shtiu mbi policinë e Kosovës në një sulm të cilësuar terrorist, me çrast një pjesëtar i policisë u vra. Liderët e Kosovës paralajmëruan se rreziku për sigurinë e vendit është rritur që prej sulmit rus në shkallë të gjerë në Ukrainë. Në 75 vjetorin e themelimit të aliancës, Kosova ndërtoi forcën e saj të sigurisë, e transformuar nga trupat mbrojtëse dhe zhvilluar mbi standardet e NATO-s. Megjithëse ndihmuar nga aliansa, Kosova ende nuk ka arritur të gjejë rrugën e saj të antarësimit, as në partneritetin për paqe dhe as edhe vetë në NATO. Ndihmo sekretari Amerikan i shtetit për qështjet evropiane dhe euroaziatike, James O'Brien, i tha agjencisë sërbe të lajmeve Tanjug se veriu i Kosovës dhe kërcënimet për shkëputjen e një pjesë të Bosnje e Hercegovinës janë rreziqet kryesore për siguri në Ballkanin Perëndimor. Por ai theksoi se forcat paqëruajtëse të KFOR-it në Kosovë dhe ato të EUFOR-it në Bosnje janë të gatshme t'i pengojnë grupet e vogla lokale që shkaktojnë dhunë. Jam i inkurajuar gjithashtu që ka pasur bashkëpunim të mirë me autoritetet serbe dhe me autoritetet e Kosovës në përpjekje për t'i trajtuar rreziqet e dhunës dhe të rritjes së përplasjeve në veri të Kosovës. Mendoj se me këto kemi një shans për procesin politik që është dialogu, plani evropian i rritjes ekonomike dhe gjërat e tjera për t'i trajtuar shkaqet e dhunës, tha O'Brien. I pyetur pse SBA jam mbështetin një tranzicion të FSK-s si pas standardeve të NATO-s dhe pse Prishtinës i u lejua të blej dron, kur si pas rezolutës 1244, KFOR-i është e vetmja forcë e armatosur e lejuar në Kosovë. O'Brien tha se rezoluta vendosi një proces politik i cili qoj në pavarësin e Kosovës. Kosova ka të drejtë mbroj teritorin e saj, tha O'Brien, duke nënvizuar se ajo po e bën këtë në një proces transparent dhe në bashkëpunim të ngusht me partnerët ndërkombëtar si një mënyrë për të siguruar mbrojtjen e saj, por pa kërcënuar fqinjët e saj. Mendoj se në përgjithësi është një lëvizje drejt qëndrueshmërisë në rajon. Ne do të vazhdojmë të mbështesim, tha diplomati amerikan, i cili rritheksoi po ashtu mbështetjen për bisedimet Kosovë-Serbi dhe themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Kryetari kuvendit Glauko Njufca deklaroi se ekziston rreziku që Serbia të përsërisë sulmet sikurse ai në Banjsk, nëse nuk ndëshkohet. Në takim me presidentin e Këshillit Kombëtar të Zvitrës, Erik Nussbaumer, Konjufca tha se Kosova po përballet me rrezik për shkak të pretendimeve të autoriteteve serbe. Po që se Serbia lihet e pandëshkuar, lidhur me agresionin terrorist në Banjsk, që u krye në shtator të vitit kaluar, Serbia ka për ta përsëritur këtë skenar, por me përmasa shumë të mëdha. Si një nga shtetet që nuk e kanë mbështetur sankcionimin e Rusisë, përballë luftës pushtuese të Ukrainës dhe vazhdon të kultivoj bashkëpunim ushtarak, me Rusin, Serbia duhet të shihet jo vetëm në rrezik në Kosovë, por përkrej stabilitetin dhe paqen në Ballkanin Perëndimor. Ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci në një intervistë ekskluzive për Radio Televizionin 21 kanë ngritur shqetësim se Kosova mund të përballet me një sulm tjetër në veri të vendit nga grupet serbe që po përgatiten në Serbi. Sipas tij, plani këtyre grupeve është aneksimi i veriut të vendit, por tha se institucionet e Kosovës, duke përfshirë edhe ushtrinë e vendit, janë në gjendje gatishmërie për çdo sulm që mund të vijë nga Serbia. Ndjekim një pjesë nga intervista me ministrin maqedonci, të cilën e realizoi kolegu Burim Zariqi. Intervistën e plot mund ta ndiqni në orën 17 në kuadër të emisionit 21 drejt për drejt. Ajo që po shfaqet si shqetësim apo po jepet si sinjal për sulmet e reja është pikrisht nga kryeministri, nga presidentja, nga kryeparlamentari, cili sot gjatë ditës tha se mund të ketë një sulm me përmasa më të mëdha, madje sikur se ai që ishte me 24 shtator në Banjsk të Zveçanit. Edhe ju vetë si ministër keni dhënë sinjalet e tilla. Ku i bazoni këto? Do thotë ka fakte reale se mund të ketë një sulm të tillë në veri të vendit? Po, në fillimisht thelbi i gjithë rrezikut për sigurinë dhe stabilitetin qëndron
në synimet politike dhe hegemoniste të Serbisë në raport me gjithë qindë, veçanërisht me Republikën e Kosovës, po gjithmonë thelbi është politik dhe politika e Serbisë ka mbetur e pandryshueshme në raport me Kosovën. Ende Serbia mbon në kushtetutën e saj Kosovën si pjesë të saj dhe ende synon rikthimin politik të Kosovës në Serbi dhe kjo pra është thelbi i gjithë problemit. Pastaj këto janë pjesë tjera të zgjatjes të kësaj politike dhe në këtë aspekt edhe dislokimi, propozicionimi i shumë trupave, mbi 70% e gjithë forcës ushtarake të Serbisë është e pozicionuar në jug të territorit të Serbisë, jo shumë larg kufirit me Republikën e Kosovës. Kemi pasur sulmin e 24 shtatorit, ku përveç grupit të Radojçić kanë qenë të implikuar edhe strukturat, e sigurisë në Serbi, dhe kjo ka dalë pas fakteve që janë gjetur, veçanërisht sistemet armatimit cilat janë përdorë, që janë sisteme jo që mund të blihen në treg komercial, pro mortojat, antitankët dhe shumë sisteme tjera të armatimit që janë gjetur të grupi i Radojçić, janë sisteme që prodhohen në fabrikat shtetërore të Serbisë dhe nuk mund të shiten në treg komercial. Pra, jipen në përdorim apo shiten vetëm me leje të Ministrisë së Mbrojtjes së Serbisë. Përveç asoj, kemi pasur evidencë dhe fakte për trajnim të këtyre grupeve në territorin e Republikës së Serbisë, por gjithashtu edhe vetë hartat që janë gjetur të ky grup kanë prezentuar një kapacitet ushtarak që këto grupe kanë pasur. Pra, një orit e prezentuar në ato harta janë një ori ushtarake, simbolet janë ushtarake, dhe gjithë plani ka qenë aneksim i pjesës veriore të vendit tonë. Pra, dështimi planit ka ardhur për shkak të shumë faktorve, veçanërisht vlerësoj personalizmin e policisë së Kosovës në ballafaqimin me këtë grup. Për ndryshe, plani i këti grupi ka qenë aneksimi i pjesës veriore të teritorit të vendit tonë, dhe kur dihet që këtë grup vazhden të mbetet i lirë në Serbi, të qëndroj atje i organizuar, i pandëshkuar dhe duke zhvilluar dhe aktivitetet tjera, normalisht që gjithmonë rreziku për ndonjë sulm tjetër mbetet prezent. Mirë po, është për të theksuar që me të vërtet institucionet të sigurisë në Kosovë, duke përfshirë edhe forcën e sigurisë së Kosovës, janë të gatshme dhe të vendosura që të ballafaqohen me çdo rrezik dhe kërcënim që tenton të cënoj integritetin territorial dhe suverenitetin e vendit tonë. Dy kamion u dogjën në orët e para të së martës në Mitrovicë të Veriut, ndërsa zjarri prej tyre dëmtoi edhe një veturë udhëtarësh. Zjarri ka të ngjarë të ketë qenë i qëllimshëm, tha zëvendës drejtori policisë së Kosovës për rajonin verior Veton Elshani. Ai nuk dha detaje të tjera rreth rastit, përveç se nuk ka të dyshuar dhe se hetimet janë duke u zhvilluar. Merret vesh se pronar të kamionëve janë shqiptar, të cilët kanë biznese me shumicë në veri të Mitrovicës, ndërsa automjeti dëmtuar i pasagjerve është në pronësi të një serbi. Zjarri që përfshiu kamionet i paraprin tri shpërthime. Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka kërkuar nga kryetaria e dhomave të specializuara të Kosovës, Ekaterina Trëndafilova, që të marrë veprime për të adresuar çështjen e heqjes së kollarës së Jakup Krasniqit para seancës gjyqësore në speciale të hënën. Në një letër drejtuar Trëndafilovës, Haxhiu e ka cilësuar akt absurd kërkesën për heqjen e kollarës. Të hënën, specialja nuk ja lejoi Krasniqit ta bartë kollarën me shqiponje, të cilën e kishte bartur edhe në seancat të mëhershme. Në seancë u ngrit kjo çështje nga avokatja Krasniqit, por kërkesa nuk ju adresua publikisht. E dënuari me 10 vjet burgim për përfshirje në vrasjen e politikanit serb Oliver Ivanović, Marko Rošić është aratisur. Lajmin e ka konfirmuar zëvendës drejtori policisë për veri Veton Elshani. Gjykata themelore në Prishtinë më 28 qershor 2024 ka shpallur akt gjykim dënues ndaj të akuzuarve për vrasjen e politikanit serb Oliver Ivanović, ku katër të akuzuarit, Nedeljko Spasojević, Marko Rošić, Dragiša Marković dhe
Zharko Jovanovic janë dënuar me mbi 20 vjet burgim së bashku. Në shpallje të akt gjykimit, gjykatësi Valon Kurtaj kishte deklaruar se me akt vendim të veçantë Roshiqi do t'i caktohet masa e paraburgimit. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia deklaroi para Komisionit Parlamentar për Shëndetësi se deri në fund të vitit do të ketë listë zyrtare të çmimeve të produkteve mjekësore. Ai tha se lista paraprake e cila është anuluar ka përmbajtur gabime. Sipas tij, me këtë listë qytetarët do të blejnë barna me çmime më të lira. Unë kam lëshuar një listë të cilën e ka propozuar Komisioni. Po ka qenë një listë e cila në bazë të punës të komisionit më është dhënë mua dhe pas në nënshkrimit natyrshëm se në një moment ose dy ju i bë disa kalkulime si një ligj shumë i rëndësishëm që përcakton në të ardhmen stabilizimin e tregut farmaceutik, nuk është që nuk kam pritur probleme, nuk është që nuk kam pritur që do të ketë telashe edhe teknike edhe logjistike, por jo vetëm gjatë këtij procesi, por natyrisht, bashkë me organet tjera të emruara, komisione tjera të emruara, edhe unë vetë personalisht, do të kujdesemi që deri në fund, kur hynë në zbatim ky ligj, absolutisht çmimet e barnave do t'jenë më të ulta se sa janë sot, dhe do t'jenë të unifikuara në të gjithë territorin e Kosovës. Po përgjegjësia për komisionin është e imja, po përgjegjësia për listën në fund kur të fillon më apliku do të jetë e imja. Unë ju garantoj që nuk do të ketë as nuk ka çasje as tendenca për manipulime dhe nuk do të ketë as rritje të çmimit të barnave. Ministri Vitia i kanë reaguar deputet të opozitës. Armen Zema i LDK-s kritikon ministrin për vonesa në këtë proces, duke thënë se ndaj Arben Vitis duhet të merën masa. Ndërsa Bekim Haxhiu i PDK-s së tha se me ecurin aktualet të punës, ministri Vitia do të apërfundoj mandatin pa listë zyrtare të çmimeve të produkteve mjekësore. Nuk e kemë po listën e antarëve të komisionit. Do më thonë, nuk e kemi pa as ata të cilët janë ndruar. Ne nuk e kemi pa as listën e antarëve të komisionit të ankesave. Ne edhe ku e kemi kërku është thonë që do të na dërgohet në plot, nuk na është dërgu. As një herë deri më sot, e para. Mendoj që vëmendja juaj, pa dashtë me gjykuar, me qenë subjektiv, duke që ka qenë një ikje nga ajo që është kërku vigilencë edhe përkushtim në këtë proces të pritur ose shumë pritur me vitet e tëra. Durën zemër, une nuk e kësha lon pa marë masa. Ose dhe ishtë dash me marë kryeministri masa ndajteje. Dhe më thonë është një hierarkie, se na mundëm me folë, shtu me ngrit, me qenë si proces, edhe me pa. A nëse është prolongim i pa që limshëm i procesit, edhe evidentohet, ne atë pas që dhe ta kishim, nëse pas një ave dhe të navin të lista e nënshkruar e rejnë nga ana ju. Ashtu si që keni deklaru, po e deklarën edhe sot. Pas publikimit të listës zyrtare, ka qenë një shqetësim i përgjithshëm i të gjithë deputetëve me listën zyrtare të publikuar të çmimeve të produkteve medicinale, sepse përshtypjet të gjithëve ka qenë që mas miratimit ligjit për rregullimin e çmimit barnave, për produkte medicinale, do të ketë uljet çmimet dhe ju ngritet çmimet. Në disa prej analizave që i kemi bo asaj liste, na del se në shumë produkte medicinale, çmimi është rrit shumë fish. Ka rritje prej 100%, me aqë sa e kemi shqyrtuar ligjen, përgjësia për emrimin e komisionit është përgjësia ministrit. Miratimi i listës nga ana e komisionit e ka detyrimin ligjor që ajo listë zyrtare e publikuar në nënshkruhet pastaj nga ministri, që është përgjegjësia juaj. Duke e pa këto, pyetja ime për juve është që para se ta nënshkruani këtë listë me stafin tuaj, a keni analizuar këtë listë të çmimeve zyrtare të publikuara dhe të nënshkruara nga ju, sepse të proklamosh ulje çmimet e të nënshkruash listë zyrtare me rritje të çmimeve, kjo
nuk është e logjikshme. Vazhdojmë me lajme të tjera. Punëtorët teknik të Kuvendit të Kosovës kërkuan sot që paga e tyre të rritet nga 270 euro deri në 500 euro. Në të kundërtën thanë se do të vazhdojnë me veprime të tjera sindikale. Kryetari sindikatës së punëtorëve të sektorit privat Jusuf Azemi fajsoi kompaninë kontraktuese, ndërsa përfaqësuesja e punëtorëve Nazife Krasniqi tha se po kërkojnë atë që ju takon sipas ligjit. Kuvendi i Kosovës, kompanis i përcjell 18.000 euro brenda muajt për shërbimet që i kryim, problemi është tek kompania e cila kryin shërbimet. Kuvendi nuk është fajtor, aso dhe se kuvendit e është kuvendi, nëse nuk reflekton pronari kompanis, ne sigurisht nga java tjetër në me vendimin e punëtoreve do të ndërpresim shërbimet tona. Shuma për cilën e marrin punëtoret është 6.000 euro, që do të thotë tri herë më shumë merë, po themi kështu, bugjet pronari kompanis. Pronari kompanis mbrenë një muaj të fitoj nga ne 9.000 euro dhe ne mos ta bëjmë spaku të pagën tonë 450 ose 500. Kemi punuar si sklever mjatë dhe ne ma nuk po mujmë dhe nuk po mund t'ja dalmi. Me 275 euro ne nuk mund t'a mojmë një familjar tonin e lere më t'i mbojmë 3-4 anëtar familjes. Na nuk po lypëm diçka që është e tepër, mja vësa qka na takon. Neve operatori ekonomik nuk na ka përgjigj. Ne nuk mund me punu me 275 euro, kur kemi me utua, kemi ushqim, neve nuk po na mjaftojnë. Pagume që 6 vjetë, dhe me thonë jena me këtë pokë, ka pokë kom poga dhe me ollë, dhe thëtë për 8 vjetë neve veç 2 herë na ka rritë ka 20 euro poga. Veç ka 20 euro rritë poga për neve. Buxheti u shku, po për neve u rritë beska 20 euro, 2 herë për 8 vjetë. Shikues të nderuar, mund të informohen edhe në portalin tonë rtv21.tv. Ju faleminderit për vëmendje dhe miru pafshit.